Alhamdulillahi Rabbil Alamin, as-salatu as-salamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Vazhdim të njëjtës temë dhe argumentave që sjell autori në librin e tij Fadlul Islam, Vlera e Islamit, thot, ka thënë Abul Aliya, mësojeni Islamin dhe kur ta mësoni atë, mos devijoni, mos u largoni prej tij. Kapuni dhe qëndroni në rrugën e drejtë, sepse ajo është Islami, dhe mos devijoni prej saj djathtas apo majtas. Kapuni dhe është detyrë për ju t'i përmbaheni sunnetit të profetit tuaj sallallahu alaihi wasallam dhe kujdes e largohuni nga dëshirat, nga pasimi i dëshirave apo mendimeve të gabuara. Ky është një transmetim apo një këshill e cilësuar nga dietarët si një këshill madhështore e vyer, tepër e vyer dhe e duhur për çdo musliman dhe muslimane nga Abul Aliya. Abul Aliya quhet Rafi' bin Mehran, kurse Abul Aliya është kunja e tij, pra babai El Aliya. Dhe është nga tabiinët, nga brezi i parë, i madh i tabiinëve. E ka arritur kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam, por akoma nuk ishte bërë musliman. Pra jetoi në periudhën që jetoi edhe profeti sallallahu alaihi wasallam, si i dërguar nga Allahu, por akoma nuk i kishte pranuar Islamin, dhe ka pranuar Islamin në kohën e Ebu Bekrit, radhiyallahu ta'ala anhu, dhe ka marrë dituri nga disa prej sahabëve, nga Ibn Abbas, nga Ubej ibn Ka'b, nga Umar, nga Abdullah ibn Umar, radhiyallahu ta'ala anhum dhe të tjerë. Dhe është ndër tabiinët më të ditur, më të shquar. Dhe na jep neve këtë këshill. E normalisht kur këshillat vijnë nga njerëz të mëdhenj në dituri, në moral dhe në adhurimin e tyre, patjetër që do të jenë këshilla tepër të vyera. Thot Abul Aliya, Allahu mëshiroft, në këtë këshill madhështore të tij, thotë, mësojeni Islamin dhe deri në fund. Apo ta lexojmë prapë për ta kujtuar. Thotë, mësojeni Islamin, e kur ju ta mësoni atë, mos devijoni prej tij, mos u largoni prej tij, mos e ndërroni atë me diçka tjetër. Dhe është detyrë për ju pasimi dhe përqendrimi në rrugën e drejtë, sepse rruga e drejtë, as-sirat al-mustaqim, është vetë Islami. Përmbajuni sunnetit të dërguarit tuaj, alayhi salatu wassalam, dhe kujdes, largohuni e distanconi nga dëshirat dhe mendimet e gabuara. Në shpjegimin e kësaj këshille dietarët thonë se kjo këshill përmban 7 çështje të rëndësishme. 7 çështje të rëndësishme. E para, mësojeni Islamin. Pra ky tabiin, ky dietar i madh, na këshillon ne që të mësojmë fen, ta mësojmë Islamin. Dhe nuk duhet mjaftoj muslimani apo t'i mbushi mendjen vetes së tij se tani që mësoj si të falet, si të agjëroj, apo si të bëj dhe ndonjë adhurim tjetër, mjafton për të. E si rrjedhoi është i mbrojtur ai nga fitnet, apo dituria që ka marrë ai është mjaftueshme edhe për çështjet, situatat e tjera. Jo, muslimani gjithmonë duhet të jetë në kërkim të diturisë. Gjithmonë duhet t'i kërkoj vetes së tij që të mësoj diçka të re nga feja, shumë apo pak qoftë. Normalisht muslimanët janë të ndryshëm në këtë çështje. Dikush i ka rrethanat, kushtet të mësoj më shumë, më shpejt. Dikush i ka rrethanat dhe kushtet të mësoj më pak dhe më ngadalë.
Por e rëndësishme është që ai është në rrugën e mësimit, në rrugën e shtimit dhe kërkimit të diturisë. Kjo është e rëndësishme. Si thot Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, thot, nuk është e rëndësishme të arrish fundin e rrugës së diturisë, sepse të nuk e arrin dot. Dituria është shumë herë më e madhe se jeta jote. Por e rëndësishme është që të vdesësh dhe ti je në këtë rrugë. Pra, kur të vi vdekja të gjejë ty në rrugën e kërkimit të diturisë. Dhe muslimani duhet ta marrë seriozisht fenë e tij. Dhe prej seriozitetit në fe është mësimi i vazhdueshëm i saj. Është mësimi i vazhdueshëm i saj. Pastaj mësimi i fesë ka ato rregullat e veta. Pra nuk mund të kalosh te çështjet e mëdha pa mësuar më parë çështjet më të lehta. Nuk mund të kalosh te çështjet me të cilat hasesh rrallë, ose ndoshta ndonjëherë nuk të bie rasti, dhe të lësh më njanë çështjet për të cilat ke nevojë të njohësh sepse je në kontakt të përditshëm me to. Pra fillon mëson më të domosdoshëm, pastaj tek të tjerat. Dhe ne jemi tek tema vëllezër e realizimit të Islamit, që autori ka titulluar me pjesën e ajetit kuranor fa aqim wajhaka lid-dini hanife, dhe të theje fytyrën tënde me përkushtim, me përqendrim në fenë e vërtet. Dhe muslimani nuk mund të përqendrohet dhe nuk mund të realizojë Islamin e vërtet nëse nuk ka dituri. Sa më e madhe të jetë dituria e tij për fenë, aq edhe më tepër pjesë ka ai në Islam dhe Islami tek ai. Dhe aq më tepër e përmbush e realizon ai këtë fe. Prandaj muslimani duhet të mësoj. Dhe kërkimi i diturisë fetare është adhurim shumë i madh. Është pasuria e vetme që e kanë lënë profetët. Prandaj dietarët janë konsideruar trashëgimtar të profetit sallallahu alaihi wasallam. Një herë Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kur kaloi në treg dhe i pa njerëzit të angazhuar me shitblerjet, me mallrat për çështjet materiale të dynjas, u thiri atyre dhe u tha: ju merrni me këtë pasuri të rëndomta, me këtë çështje materiale të pavlera, ndërkohë që në xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam po ndahet trashëgimnia e tij, po ndahet pasuria e tij. Than njerëzit. E lanë shitblerjen dhe shkuan me një herë në xhami për të marrë nga pasuria që i kishte lënë profeti i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe i hasi përsëri në rrugë Abu Huraira duke u kthyer ata nga xhamia dhe i tha: "A shkuat po, çfarë gjetët?" "Nuk gjetëm atë që ti the." "Po çfarë pat?" "Pam që jepeshin hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam." Kjo është trashëgimia e tij. Kjo është pasuria e vërtetë. Mësimi, dituria fetare. Dhe me dituri Allahu subhanahu wa taala i ka ngritur njerëzit lart. Ne po shpjegojmë fjalën e këtij tabiini, që ka shekuj që ka ndruar jetë. Brezi mas sahabe ka arritur 14 shekuj që ka ndruar jetë. Ne shpjegojmë, po sa të tjerë kanë shpjeguar para nesh dhe sa të tjerë ndoshta janë duke e shpjeguar. Apo i ka bërë dobi kjo këshill e këtij tabiini. Apo librat e dietarëve që kanë shekuj që ka vdekur. Rastin konkret, autori i librit Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allahu mëshiroft, ka shekuj që ka vdekur. Nuk ka më mundësi të veprojë vepra të mira, të kërkojë falje e tjera. Por ka lënë një pasuri, një sadaka të rrjedhshme, tepër të vyer. Sa herë që ne lexojmë librat e tij, përfitojmë prej këshillave, diturisë së tij, atij i vinë shpërblimet edhe pse është i vdekur. I vinë shpërblimet edhe pse është i vdekur. Pra, mësoj fenë. Dhe kur njeriu mëson vëllezër, mëson diçka, cili është hapi i radhës, ta veproj. Thotë Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu,
Diturin e shoqëron puna. Diturin e pason puna. Pra pse mëson muslimani që të veproj? Pse mëson muslimani namazin që të adhuroj Allahun me të? Pse mëson muslimani tauhidin që të di edhe të bind veten e tij që të tëra adhurimet i takojnë me merit vetëm Allahut dhe t'i largohet shirkut? T'i largohet gjunafeve, t'i largohet bidateve. E mëson sunetin që të njohë rrugën e vërtetë të profetit sallallahu alaihi wasallam nga rrugët e pretenduara, e devijuara, e falsifikuara që i mvishen profetit sallallahu alaihi wasallam e tjerë. Dhe kur puna, thot Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, diturinë e pason puna apo e shoqëron puna. Kur ajo gjendet, dituria qëndron. Kur ajo nuk gjendet puna, dituria largohet. Dituria largohet. Gjithashtu ka thënë Umar ibn Abdulaziz rahimahullah. Ai i cili e adhuron Allahun pa dituri, gabimet e tij do të jenë më të shumta se sa veprat e mira. Ai i cili kërkon të fal namazin dhe nuk do ta mësoj namazin, a mund të jetë i saktë namazi i tij, do të ketë gabime në të. Ai i cili kërkon të agjërojë dhe nuk lexon rreth rregullave të agjërimit, çfarë prish agjërimin apo jo etj, çfarë partson shpërblimin e tij etj, a do të jetë i saktë, i plot, i bukur agjërimi i tij? Padyshim që jo. Ai i cili kërkon të këshillojë, të ndalojë të tjerët nga gjunafet, por nuk ka dituri, nuk di mënyrën si dhe nuk i di çfarë është gjuna dhe çfarë jo, padyshim që do të bëj gabime në këtë këshill të tij dhe në vend që t'i afroj njerëzit me Allahun do t'i largoj. Por kështu edhe ai i cili kërkon dhe merr përsipër rolin e hoxhës, pra i jep vetes së tij të drejtën të predikojë në fe, thjesht pse ka lexuar nga librat e mendimtarëve, filozofëve, psikologëve të ndryshëm, teoricienëve të ndryshëm e tjerë, ka njohur për shembull ligjet të shoqërisë aktuale, mund të ketë vite që është thelluar në studime të tilla dhe mendon se tani e ka dhe aftësinë që të interpretojë Islamin, të interpretojë ajetet, hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo vetëm kaq, por mendon se tani ka dhe aftësinë dhe kapacitetin e dur që të bëj klasifikimin ndërmjet haditheve, kush hadith është për atë kohë dhe kush është për këtë kohë, në pretendimin e tij, apo hadithe që mund të merren për bazë dhe ato që nuk mund të merren për bazë, sipas perceptimit të tij. Ky njeri kur të predikoj, gabimet do të jenë më të shumta se fjalët e sakta. Prandaj muslimani nuk duhet i jap vetes të drejtën të flasë më tepër se ç'di. Dhe që të adhurojë Allahun sa më mirë, patjetër që duhet të mësoj. Patjetër që duhet të mësoj. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ata që besuan Allahu i ngren, i lartëson, ndërsa atyre që është dhënë dituri, i ngren dhe i lartëson akoma dhe më tepër. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. A mund të jenë të barabartë të Allahu i lartësuar ata që dinë me ata që nuk dinë? Nuk mundet. Prandaj që muslimani të ketë adhurimet e sakta, pa gabime, pa bidate, por në përputhje me sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe në atë mënyrë që do dhe është i kënaqur prej saj Allahu i lartësuar, patjetër që duhet të di mirë se si ta kryej atë adhurim. Dhe nuk është kuptimi këtu i dietarëve që të gjithë muslimanët të bëhen dietarë. Kjo është e pamundur. Nuk e kërkon njeriu këtë gjë. Por për shembull në kohën që jetojmë, të mbushur me fitne të dyshimeve në fe, interpretimeve të gabuara, bidateve të përhapura, rrymave, tarikateve, sekteve të ndryshme që përhapin atë literaturën e gabuar të tyre.
Patjetër që muslimani duhet të njohë akiden, duhet ta njohë akiden, të lexojë, të dëgjojë mësimet e sakta fetare e tjerë. Këshilla e tretë thotë dhe mos devijoni prej tij, pra mësojeni Islamin, sepse ju kur ta mësoni dhe kur ta mësoni atë mos devijoni prej tij. Dhe devijimi nga Islami mund të jetë i pjetëshëm, por mund të jetë edhe i plotë, Allahu na ruaj në të dyja. I pjetëshëm bidatet. Ai që kryen bidate nuk është i përqendruar plotësisht në Islam, por ka marrë devijim. Janë edhe gjunahet. Ai që bën gjunahe, a është duke vepruar sipas Islamit? Jo, dhe kjo është devijim. Dhe nuk është kuptimi këtu me devijim si bidati që është në kundërshtim me legjislacionin apo me rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Të dyja kundërshtime janë, por ndryshon njëri nga tjetri. Ka veçori specifike njëri nga tjetri. Por mund të jetë edhe devijim i plot, i tërësishëm. Ai që vepron diçka që është kundërt me fen, Allahu na ruaj. Shirku me llojet e tij të ndryshme, prej magjisë, që është dhe kufër, prej fallit apo bestytnive të ndryshme e tjerë. Dhe muslimani nuk duhet të devijojë nga Islami as në aspektin e diturisë dhe as në aspektin e punës. Në aspektin e diturisë, në çfarë mënyrë? Duhet i dhënë përparësi dhe duhet i dhënë më tepër rëndësi diturive që janë të kundërta me Islamin, siç është filozofia. Filozofia vëllezër, dietarët kanë thënë se është e ndaluar të mësohet. Nuk i lejohet çdo muslimani të thellohet apo ta studiojë atë, sepse do të devijojë. Dhe mund të devijojë dhe kjo i ka ndodhur dietarëve të mëdhenj. E jo më në të tjerëve. Dhe as nuk i lejohet muslimanit, për shembull, nga dëshira e mirë që mund të ketë për fëmijën e tij, ta dërgojë atë në shkolla ku mësohet Islami, por me akide të gabuar. Thot shkollë fetare islame, s'ka gjë, unë do t'i rri si për kokës, do t'a ruaj, do t'a mbroj, e tjerë. Dhe e dërgon fëmijën e tij. Jo, nuk lejohet kjo gjë. Nuk lejohet kjo gjë. Sepse njeriu ndikohet nga ajo që lexon, nga ajo që dëgjon, nga ajo që mëson. Dhe në historinë islame, por edhe ndërmjet nesh njohim raste konkrete ku persona të cilët janë thelluar në çështje të tilla kanë devijuar, dikush më shumë e dikush më pak. Kanë devijuar. E kuptuan apo jo? Në realitet ata kanë devijuar, dhe kjo shfaqet në predikimet e tyre, shfaqet në cinizmin e tyre ndaj dietarëve të saktë, ndaj këshillave të dietarëve, shfaqet në ironinë e tyre ndaj dietarëve, dhe në anën tjetër lartësojnë dhe shprehin lëvdata për njerëz të devijuar, duke i quajtur ata mendjendritur, ndërkohë në anën tjetër përçmon dietarët e sunnetit që ftojnë në librin e Allahut dhe rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe akidja e tyre është akidja e të dërguarit e Allahut dhe sahabëve të tij. Thot Allahu subhanahu wa taala: "O men yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa." E kush tjetër largohet nga feja e Ibrahimit përveç atij që përçmoi veten e tij. Pra ai i cili largohet dhe devijon nga ky Islam, që është edhe rruga e Ibrahimit alayhis salam, feja e Ibrahimit alayhis salam në thelbin e saj, ai e ka përçmuar veten. Çdo kush që devijon nga Islami e ka përçmuar veten e tij. Sepse ka lënë atë që është më e mira për të marrë atë që është e ulët dhe e keqe. Atastabdilun alladhi huwa khair billadhi atastabdilun alladhi huwa adna billadhi huwa khair.
Thotë Allahu subhanahu wa taala, mund të bëj një gabim të ky ajeti arabisht, apo e ndorroni atë që është më e mira me atë që është e ulët? Kjo është Islami i vërtet. Kjo është rruga e profetit sallallahu alaihi wasallam. Shpallje nga Allahu azza wa jall. Ju po devijoni prej saj dhe po ndiqni dhe po shihni gjëra të tjera, po thelloni, po i vlerësoni ata këto gjëra të tjera. Më tepër se ajo që është shpallje nga Allahu dhe që është e mirë, ndërkohë që kjo është e ulët dhe e gabuar. Këshilla e 4 thot: "Wa alaykum bis-siratil mustaqim fa innahu al-islam." Përqendroni në rrugën e vërtetë, sirat al-mustaqim, sepse ajo është vetë Islami. Pra rruga e vetme e vërtetë është një. Dhe ai është vetëm Islami. Nuk ka dy rrugë. Nuk mund të jetë edhe Islamin, por edhe diçka tjetër. Sa do të ngjajë ajo me Islamin? Një është. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Kjo është rruga ime e drejtë. Nuk tha këto. Kjo, një. Prandaj ndiqeni atë. Dhe tek hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam që do të vi, ku i dërguari Allahut bëri një vijë të drejtë. Një vijë të drejtë dhe nga djatha e majta e saj vija të tjera dhe tha kjo është feja e Allahut, rruga ime e drejtë dhe këto janë devijimet në të cilat fton çdo shejtan. Dhe Allahu subhanahu wa taala na mëson dhe kërkoi prej ne që në çdo rekat t'i lutemi atij duke thënë ihdina siratal mustaqim. Na udhëzon në rrugën e drejtë. Prandaj kur e lexojmë këtë ajet kuranore, zemra jonë të jetë prezente, sepse kemi shumë nevojë për një përqendrim në rrugën e drejtë, për një përforcim, për një shtim të udhëzimit në këtë rrugë të drejtë. Dhe rruga e drejtë cila është? Është rruga siratal ladina an'amta alehim. Rruga atyre që i begatove Zotim. Me udhëzim, me iman, me dituri, me përqendrim në fe. Dhe jo rruga atyre ghayril maghdubi alehim wala ddalin, dhe jo rruga e atyre me të cilët ti je i zemëruar dhe janë të humbur. Çdo kush që nuk është në Islam, me të Allahu është i zemëruar dhe ai është i humbur. Çdo kush që devijon nga Islami, shumë apo pak, në varësi të saj është edhe humbja dhe zemërimi i Allahut mbi të. Dhe zemërimi i Allahut subhanahu wa taala mbi të. Ai është Islami, tha. Rruga e drejtë është Islami. Si sot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij, ku tha daraballahu mathalan siratan mustaqim. Allahu ju solli juve një shembull, një rrugë të drejtë. Dhe në anët e kësaj rruge tha ka dy mure. Dhe në këto mure ka porta. Porta të cilat nuk janë të mbyllura me dyrë, hekuri, druri, me dryna të tjerë, por thjesht një mbulesë kanë këto porta. Në krye të rrugës është një thirrës që i fton njerëzit të ndjekin vetëm këtë rrugë të drejtë dhe mos shohin nga këto porta djathas e majtas, të tentojnë të hyjnë ato. Jo. Dhe mbi këtë rrugë është një thirrës, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ku sa herë që dikush tenton nga këta persona që ecin në këtë rrugë, tenton të shkojnë në një nga këto porta për të hyrë, ai janë përpiqet ta ndaloj. Duhet i thënë mos, sepse nëse hyn nuk do të shpëtosh. Dhe më pas e shpjegoi vetë profeti sallallahu alaihi wasallam, tha rruga e drejtë është Islami. As-sirat al-mustaqim është Islami. Portat muret fillimisht janë kufit e Allahut. Portat janë haramet. Shihni vëllezër, sa e lehtë është të biesh në haram. Sepse portat e harameve nuk janë me dryn, nuk janë me dyrë të forta, por thjesht janë mbulesë. Dhe një portë me mbulesë hyet lehtë në të. Hapet lehtë, Allahu na ruaj. Ndërsa ai thirrsi në krye të rrugës
është libri i Allahut, që i fton njerëzit në rrugën e drejtë, ndërsa thjerësi tjetër në rrugë, që kur shet dikën që tenton të hyjë në këtë portë, në një nga këto porta, i thot mos, sepse nuk do të shpëtosh, është këshilluesi që ka vendosur Allahu në zemrën e çdo muslimani, tha profeti sallallahu alaihi wasallam. Ai keni ndjer, zërkush nga ne ndoshta mund ta ketë ndjer kur mund të jetë tunduar në ndonjë moment dhe gati për të vepruar një haram. Se si dikush në brendësitë e tij i thot mos, ki frikë Allahun, Allahu po të shef. Allahu do të marrë llogari. Dhe kjo është mirësi, ky këshillues është mirësi nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Tha më pas në këshillën e tij, mos devijoni duke marrë majtas dhe djathtas për kësaj rruge. Por çfarë? Përqendroni. Kjo është këshill për përqendrim, istiqame. Se dhe shqip përdoret ky term, istiqame. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ata që thanë Zoti ynë është Allahu dhe u përqendruan në këtë besim. Ai i cili vepron gjunahe nuk është përqendruar tamam. Ai i cili vepron bidata, akoma dhe më larg, Allahu na ruaj. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Përqendro, i tha Allahu azza wa jalla të dërguarit të tij, siç e urdhëruar. Ai që e thinj profetin sallallahu alaihi wasallam, ai që thellën ndjell dhe e kuptoi. Ne mund ta lexojmë me 10 me 100 herë. Ky herën e parë. Ajet që e thinj profetin sallallahu alaihi wasallam. Saqë kur e pa sahabët thanë i dërguar Allahut po thinjesh. Shayyabetni Hud wa akhawatuha. Më thinji mua surja Hud, sepse në surën Hud është ky ajet, dhe si motrat e saj. Allahu akbar. Dhe çfarë është istiqami? Istiqamia është përqendrimi në rrugën e drejtë, pa devijuar, pa marrë majtas apo djathtas. Këshilla tjetër tha wa aleikum bi sunnati nabiyikum, dhe detyrë për ju sunneti të dërguarit tuaj. Kjo është këshill që profeti sallallahu alaihi wasallam ka përsëritur shpesh. Kapjen pas sunetit të tij. Kapjen pas sunetit të tij. Fa aleikum bi sunnati. Detyrë për ju sunneti im, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, o sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin al-mahdiyyin ar-rashidin min ba'di. Dhe suneti i khalifeve udhërofyes, drejt udhëzues, që do të jenë pas meje. Dhe kanë thënë dietarët se ai i cili i përmbahet sunetit ka shprehur urtësi, sepse suneti është mençuri, urtësi. Dhe Imam Malik rahimahullah, fjalën që përmendën dje, ka thënë suneti është anija e Nuhut, është si anija e Nuhut alayhis salam. Kush hypi në të shpëtoi, kush i përmbajt sunetit shpëtoi nga fitnet, nga devijimet, shpëtoi nga xhehenemi dhe nga dënimi i Allahut, shpëtoi nga humbjet, shpëtoi nga gjunahet. Ndërsa kush e latë, kush nuk hypi në këtë anije, nuk i përmbajt sunetit, u mbyt. Pse devijuan ata që devijuan? Se u larguan nga suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Dikush nuk i dha rëndësi të madhe sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Duke mbivlerësuar zgjuarsinë e tij apo diturinë e tij jo fetare. Dhe devijim në qoftë në mënyrën e interpretimit të sunetit apo në lënien e sunetit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këshilla e fundit nga kjo këshilla e madhe e Abu Alijes thotë dhe kujdes largojuni pasimit të dëshirave dhe mendimeve të gabuara. Pasimi i tyre nuk është prej përqendrimit në Islam, prej kapjes të kësaj feje. Dhe kuptimi me al-ahwa, dëshirat apo mendimet e gabuara janë ato çështje që zënë vend në mendjen dhe zemrën e muslimanit dhe fillojnë ta devijojnë atë. Siç mund të jetë për shembull vetpëlqimi. Vetpëlqimi, ke një farë njohurie, diturie, ke lexuar disa libra fetar,
dhe më pas thua jam në gjendje ta kuptoj vetë Islamin. Jam në gjendje të interpretoj hadithet dhe ajetet. Jam në gjendje të jap edhe fetva. Siç është për shembull një fjalë për hapur në xhamatet tona që thonë dietarët në atë vend nuk e njohin realitetin ton, prandaj ne duhet jemi ata që japim fetva për vendin ton. Kjo është e gabuar në të gjitha drejtimet. Dhe është fjalë që e shpreh një njeri pa ditur, edhe nëse mund të ketë një diplomë. Dhe është fjalë që e shpreh një njeri devijuar. Sepse Allahu subhanahu wa taala na urdhëroi ne që të marrim diturinë nga dietarët. E zem se dietarët nuk e njohin realitetin, ndërkohë që mund t'ia shpjegosh. Kur kërkon një fetva specifike, i thuaj vinë nga ky vend, jetojnë në këtë vend, siç ka ndodhur që në kohët e hershme dhe vazhdon të ndodh. Dhe dietari nuk është nevoja që të jetojë dikush këtu për ta njohur realitetin. Njohja e realitetit të një shoqërie mund të bëhet edhe nëpërmes tregimit të saj. Ne simi qenë në Amerikë dhe e dim si është situata atje, pa që nevoja të ikim, nëpërmjet asaj që shohim, lexojmë, dëgjojmë etj. Mjafton kjo për të marrë një kuptim, një njohje të përgjithshme. E zem se ata nuk e njohin, ju e njifteni realitetin. Por a jeni ju kompetent për të dhënë fetvan? Lind pyetja tjetër pastaj. A jeni ju kompetent për të dhënë fetvan? A keni arritur ju atë stad, atë grad dietarësh, sepse dietarët janë ata që janë fetvan, që të jepni fetvan? Jo. Atëherë rini se jeni të vegjël. Mësoni. Ato 4 vjeç studime nuk ju japin juve të drejtën të jepni fetva dhe të nënçmoni dietarët në këtë mënyrë. Ky është përçmim që i bëhet diturisë dhe dietarëve. Diturisë dhe dietarëve. Ndërkohë që profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë të ndjekim të mëdhenj ta. Të mëdhenjt ndër kuptimet është të mëdhenjt në dituri. Të mëdhenjt në dituri. Dhe nuk ka humbur ummeti pse kanë ndjekur dietarët. Por kur ka ndodhur fitne, ka ndodhur se nuk e kanë marrë këshillën e dietarëve. Dietarët janë njerëz largpamës. Ndërsa ata që nuk dinë janë njerëz që jetojnë në errësirë. Dhe nëse shohin në një distancë shumë të shkurtër dhe të shtyrë nga emocionet. Ndërkohë që dietarët përveç diturisë së thellë fetare kanë edhe përvojën. Dhe thot më pas autori, lexojmë shkurtimisht fjalën e tij për ta mbyllur, thot: Mendo thellë thot në këtë fjalë të Ebul Alijes. Mendo thellë. Muslimani çu duhet i lexojë ajetet kuranore, hadithet profetike, fjalët, këshillat e vyera të dietarëve për të meditojë në to. Sepse do të gjejë gjëra të dobishme, padyshim. Dhe kujto thot se në cilën kohë e ka thënë ty këtë gjë. Kur e ka thënë? Në kohën e tabinëve. Dhe kishte akoma sahab. Kohën në të cilën e ka thënë këtë gjë, pra tërheqjen e vërejtjes dhe kujdesin nga pasimi i dëshirave dhe mendimeve të gabuara dhe kujdesit nga devijimi prej islamit dhe se si e ka shpjeguar islamin me sunetin, sepse vetë suneti është islami. Dhe frikën që kishte ai thot për dietarët e tabiinëve. Subhanallah. Çfarë mund mendosh për kohën tonë? Sa nevojë kemi ne të përmbahemi këshillave të tilla, të kujtojmë vetes çështje të tilla. Kur e ka thënë, në kohën kur haku ishte e vërteta, kishte zënë rrënjë fort, ishte e përhapur, dietarët ishin të shumtë. Ndërsa në kohën e sotme, dietarët janë pak.
e vërteta sulmohet, dietarët përçmohen në një nga mënyrat që përmenda më parë. Dhe në anën tjetër, bidati është i përhapur, literatura e gabuar është e përhapur. Mendjelehtësia e muslimanëve rreth seriozitetit, xhelozisë, ruajtjes së akides në fe është e madhe. Ka disa që i konsiderojnë mësimet e tauhidit si të dala kohë, apo si jo fort të dobishme për xhamatin, apo si të tepërta. Vlerësimin e librave të tauhidit që bëjnë dietarët e konsiderojnë, ka prej tyre që bëjnë dhe ironi në rrjetet sociale me këshillat e dietarëve. Njerëz të tillë vallahi kanë për të përfunduar me që të tjerë do t'i bëjnë ironi. Do t'i arthej Allahu Azza wa Jalla nëse nuk pendohet në të njëjtën mënyrë. Sepse dietarët janë miqtë e Allahut. Men aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Kush armison mikun tim, i kam shpallur luftë. Ti frit Allahun. Je në luftë me Allahun, ti frit Allahun. Dietarët, njerëzit mbas profetit sallallahu alaihi wasallam, s'ka të sulmohen, të përçmohen, të nënvlerësohen, të etiketohen, të bëhet ironi, cinizëm me ta dhe këshillat e tyre. Kjo është një gjë që e meriton dhe bie mbi atë që e ka bërë, sepse dietarët do të mbesin, do të kujtohen. Nëse ti do të harrosh që një javë pas vdekjes tënde, as do i biri më njeriu mendja për ty, dhe fëmijët e tu vetëm kur të dëgjojnë dikën me emrin tat do kujtohen, o rahmet pas. E kush je ti? Pra kujto, jemi nevojë, thonë, ne le duhet të thënë mësimet e tauhidit, ne le duhet të thënë bidati. Po, vëlla. Sepse bidati është gjunafi të mërshëm. Bidati është kundërshtimi i fesë, i drejt për drejt. Është devijim, është veprim që të çon në xhehenem. E nëse ne nuk merremi dhe ti tërheqim vërejtjen njëri tjetrit me ato veprime dhe fjalë që të fusin në xhehenem, atëherë me çfarë duhet merremi? Kush jeta më primare? Kush jeta më primare se këto? Kush jeta? Për këtë e thot një njeri devijuar dhe një njeri i paditur. Thotë që ja thot këtë këshill thot dietarëve të tabiinëve, frika që kishte ai se mos devijonin nga libri i Allahut dhe suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe në këtë mënyrë të bëhet ty e qartë dhe fjala e Allahut që i tha Ibrahimit alayhis salam, idh qala lahu rabbuhu aslim. E kur Zoti i tij i tha atij, aslim, dorëzohu. Qala aslamtu li rabbil alamin. Ju dorëzova Zotit të botrave. Në çfarë mënyrë ishte dorëzimi i Ibrahimit alayhis salam? Në mënyrën më të plotë, duke përmbajtur asaj që kërkoi Allahu. Dhe kush i përmbahet Kur'anit dhe Sunetit e përqendron veten e tij në Islam, ai është dorëzuar në mënyrën më të mirë. Apo fjala e Allahut subhanahu wa taala, wa asabiha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dhe kujto kur këshillën e Ibrahimit, djemve të tij, por edhe të Jakubit, djemve të tij, o bijtë e mi, Allahu zgjodhi për ju të fe, prandaj mos disni ndryshe vetëm se duhet të qenë musliman. Dhe fjala Allahut subhanahu wa taala, o man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, e kush mund të largohet nga feja e Ibrahimit përveç atij që e ka përçmuar apo nënçmuar veten e tij. E të tjera baza të rëndësishme të mëdha si këto, Islami dhe shtyllat e tij, imani dhe kushtet e tij janë nga bazat e mëdha, ndaj të cilave njerëzit janë të pakujdesshëm, në çmë mënyrë i nënvlerësojnë. Pra edhe pse devijimi i rrethon, bidatet i rrethojnë, gjunahet i rrethojnë, devijimet, interpretimet e gabuara të fesë i rrethojnë, ata nuk tregojnë interesim në mësimin e fesë, në njohjen e vërtetë të Islamit, për të ruajtur veten nga devijimi. Për të ruajtur veten nga devijimi, apo ka akoma dhe më keq se sa është më parë, e merr prindi fëmijën e tij dhe me duart e tij e çon në shkolla të devijuara.
për të mësuar islamin e devijuar. Devijime që të çojnë në zjarr të xhehenemit. Devijime që luftojnë Kur'anin dhe Sunnetin. La ilaha illallah. Pse vjen kjo gjë? Thot autori, të pakujdesshëm, në vlerësues të situatës. Ta njerëz që nuk e njohin fen, nuk e kanë njohur tamam fen dhe as realitetin. Edhe pse pretendojnë se e njohin realitetin. Por është e kundërta. Dhe thot më pas në fund të fjalës së tij, dhe në këtë mënyrë të bëhet akoma dhe më e qartë njohja e haditheve në lidhje me këtë çështje, apo siç ka për njerëzve të cilët lexojnë pra rreth tyre devijimeve, jetojnë midis tyre devijimeve dhe e ndjen veten e tij të sigurt, duke besuar dhe duke i dhënë garanci vetes së tij se kjo gjë nuk do ta prek atë, dhe ai nuk do të përfundojë si ata, dhe se ato devijime që janë përmendur i përkasin njerëzve të tjerë. Thot Allah subhanahu wa taala, afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa al-qaumul khasirun. A mos janë ata të sigurt nga ndështimi i Allahut? Por nga ndështimi i Allahut janë të sigurt vetëm njerëzit e dështuar, vetëm njerëzit e shkatëruar. Pra lexon ai paralajmërimet e Allahut subhanahu wa taala në Kur'an apo të profetit sallallahu alaihi wasallam në hadithe dhe thotë këto janë për njerëz të tjerë, janë për mushrikët natkra për shembull. Apo janë për kategori të tjera, nuk janë për mua. Ja, nuk ka garanci. Por feja duhet marrë me seriozitet. Në çmë mënyrë? Duke mësuar dhe duke përmbajtur të vërtetës dhe duke ruajtur veten, duke e kritikuar apo duke e rritur të vetja ndjeshmërinë për të ruajtur nga devijimet. Sidomos nëse jeton në një shoqëri ku devijimet janë të përhapura. Elusim Allahu në Azza wa Jalla të na japë neve përqendrim në fenë e tij, të na ruajë nga devijimet. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.